Në Shqipëri në një sipër faqe 28.728 km2, degje në natyrë tonelata me mbetje të rrezikshme për vitesh. Ekspertët vlerësojnë se çdo vit krijohen rreth 400 ton mbetje kimikatesh, 14.000 ton mbetje nga pajisjet elektrike dhe elektronike, 2.000 ton mbetje nga kafshët, 2.400 ton vajra të përdorur, 480 ton bateri dhe akumulator dhe më shumë se 600 ton mbetje spitalore. Zyrtarisht, Shqipëria nuk ka infrastruktur për trajtimin e mbetjeve të rrezikshme, madje asnjë hartë të saktë të shpërndarjes në territor. Ky fakt pranohet edhe nga qeveria dhe paraqitet në dokumentin e politikave strategjike dhe planit kombëtar për menaxhimin e integruar të mbetjeve 2020-2035, i botuar në fletoren zyrtare më 27 maj të vitit 2020. Alarmi ngrihet nga ekspertët, ndërsa zgjidhja është një detyrim ligjor i shtetit. Në qendrën e grumbullimit dhe trajtimit të kimikateve në Balës në Elbasan, grumbullohen mbetje kimike dhe reagent laboratorësh të ish-ndërmarrjeve industriale. Balza gjendet vetëm 8 km larg qendrës së Elbasanit, aty jetojnë më shumë se 1000 banorë. Ekspertët sqarojnë se në këtë qendër mbetjet e rrezikshme grumbullohen, por nuk ka asnjë proces të trajtimit të tyre. Në Balës janë grumbulluar nga e gjithë Republika të gjitha mbetjet e rrezikshme. Ato janë vendosur në Balës thjesht si grumbullim dhe nuk bëhet, me sa dim ne, nuk bëhet në i trajtimi veçantë. E mira do jetë që ato të shkojnë në një qendër të specializuar jashtë shtetit me qëllim që të ikin Shqipërisë dhe të bëhen pa rrezikshme aty ku shkojnë. Por cila do të ishte një zgjidhje për rastin e Balzës? Ruajtja e tyre në një vend për një kohë të gjatë, patjetër që përbën rrezik, pasi mund të krijohen aksidente dhe si pasojë e tyre ato mund të përhapen në terren e mund të dëmtojnë të, si thuash, prekin ujrat nëntoksore, ujrat sipërfaqësore, përhapen në përprenje lumenjë, përhapen në gjithë tokën që me bim të caktuara në mënyrë selektive i tërheqin këto metalet e rënda dhe pastaj shkulen dhe grumbullohen në vende të parrezikshme me qëllim që tokat pastrohet. Në rajonin e Shkodrës, vend depozitimi sanitar i Bushatit u ndërtua brenda një sipërfaqe toke të rrethuar për 23 hektarësh dhe u projektua për një kapacitet për 1 milion ton mbetjesh që do të grumbulloheshin nga qarqet e Shkodrës dhe Lezhës. Puna ka nisur në vitin 2011 dhe aktualisht ky vend depozitim përmban vetëm shtyrjen, sheshimin dhe deri diku mbulimin me dhe të mbetjeve. Për shkak të disa marrëveshjeve mbi tarifat e vend depozitimit, sasitë e mbetjeve që janë çuar faktikisht janë shumë të ulta se sasitë e planifikuara dhe për pasoj, kostot operative për njësit në vend depozitim janë rritur duke e bërë edhe këtë vend grumbullim jo eficient. Kostot e trajtimit të mbetjeve të rrezikshme për llogaritën nga ekspertët në 800 euro për tonë, në kushtet ku qeveria shqiptare pranon mungesën e financimit për këtë trajtim, kompanitë private po ofrojnë zgjidhje. Kompania Integrated Energy BV-SHPK, e cila po ndërton dhe njëkohësisht menaxhon inceneratorin dhe landfillin e mbetjeve në sharr, po krijon infrastrukturë për menaxhimin e mbetjeve të rrezikshme. Ministria ka refuzuar të pajisë me leje mjedisi këtë kompani, duke argumentuar se projekti për landfillin e mbetjeve të rrezikshme jo radioaktive nuk është pjesë e kontratës së koncesionit për ndërtimin e landfillit, inceneratorit dhe rehabilitimin e vend depozitimeve ekzistuese në Tiranë dhe prodhimin e energjisë elektrike. Ina Media siguroi dokumentin ekskluziv të refuzimit që Ministria e Turizmit dhe Mjedisit ka bërë ndaj kompanisë Integrated Energy BV-SHPK. Çështja shkoi në gjykat. Në 23 dhjetor të vitit të kaluar, gjykata administrative vendosi të shfuqizojë vendimin e Agjencisë Kombëtare të Mjedisit dhe Ministrisë së Turizmit dhe Mjedisit, duke i urdhëruar këto institucione të pajisin me deklaratë mjedisore për ndërtimin e landfillit të mbetjeve të rrezikshme kompaninë Integrated Energy BV-SHPK. Ndërkohë, Ministria e Mjedisit deklaroi për Ina Media se këtë vendim e ka ankimuar tashmë në gjykatën administrative të apelit, ku pritet që të merret një vendim i formës së prerë. Nga ana tjetër, ekspertët kanë bërë propozime konkrete për zgjidhje afatgjatë. Ata thonë se hapi kryesor që duhet të ndërmerret është identifikimi dhe vlerësimi i saktë mbetjeve të rrezikshme sipas direktivave të Bashkimit Evropian. Mbetjet që nuk riciklohen në Shqipëri duhet të eksportohen jashtë. Mbetjet e rrezikshme mund të eksportohen një herë në vit jashtë. Gjithashtu ekspertët thonë se menaxhimi mund të kryhet më së miri nga një agjenci specializuar dhe e dedikuar në menaxhimin e mbetjeve, e cila duhet të jetë pajisur me burime njerëzore dhe financiare të nevojshme, si dhe me prezencën e shtërirë në territor.